gjithëve, mirë se vini në edicionin e orës 15 këtu në Top Channel, shohim zhvillimet kryesore të ditës. Varimi i Konstantino Kachifës është shtyrë sërish sepse familjarët nuk tërheqin trupin pa i bërë një ekspertizë të huaj. Në Bulerat, vendi i ngjarjes është kthyer në vend pelegrinazhi të ardhurve nga Greqia për ceremoninë e varimit të 35 vjeçarit. Ndërkohë, faqja e tij në Facebook është mbyllur për shkak se u bëre nxitje e urrejtjes nacionale. Rruga Tiranë-Durrës do jetet me koncesion dhe do bëhet me pagesë dhe qeveria konfirmon se ka marrë një propozim nga një kompani private e cila po analizohet nga Ministria e Infrastrukturës. Kjo rrugë ka një fluks prej 50.000 mjetesh në ditë. Kompania do zgjerojë rrugën edhe me 2 kursi të reja dhe do e mirëmbajë për 3 dekada. Çmimi i kalimit në rrugë nuk është vendosur. 24 kilometrat e rrugës së re Kashar-Rogozhin nga 330 milion euro që ishte planifikuar kosto në relacionin e buxhetit të vitit 2018 u rrit në 670 milion euro në vitin 2019. Dyfishimi i vlerës bën që vetëm për 64 kilometra rrugë nga Thumana në Rogozhin kosto që duhet paguar nga qytetarët shqiptar të shkojnë në 1 miliard euro ose 10% e prodhimit kombëtar. Moti i keq ka vrarë 10 persona deri më tani në Itali. Përmbytjet dhe era e fortë janë shkaqet e vdekjeve. Rrymet e forta të ajrit, por edhe rreshjet ndërpren komunikimet mes Shqipërisë dhe Italisë. Në Durrës dhe Vlorë, ndërkohë ka përmbytje në qytet. Tragedët dhe anijet nuk lëvizin sepse deti është me fuqi 9 ball. Ligji anti-shpifje në Turqi e ka dënuar rënd liderin e opozitës turke. Ai ka shitur shtëpinë e tij në Bregdet për të paguar gjobën $155.000 që i vuri gjykata për 29 ankesat e paraqitura nga Erdogan. Të fyesh presidentin në Turqi është vepër penale dhe deri më tani janë ngritur 1800 padi edhe ndaj nxënësve në shkolla. Autoritetet kanë mbyllur llogarinë që kishte në Facebook Konstantino Kachifa. Arsyeja është se ishte bërë arenë nxitjes së urrejtjes nacionale. Ndërkohë në Bularat, në fshatin e tij të lindjes, banorët komentojnë në mënyra të ndryshme ngjarjen, ndërsa në vendin e vrasjes janë vendosur lule dhe një flamur grek. Në këtë vend, që ndodhet disa qindra metra mbi fshat, ishte edhe Anila Hoxha, e cila gjeti edhe ata që mund të quhen pelegrin të ardhur nga Greqia. Ndjekim Anila Hoxhën e Top Channel. Gjendemi një orë larg Bularatit, në malet e këtij fshati dhe pikërisht në vendin ku u vra gjatë shkëmbimit me armëzjarri me Renean, shtetasi Konstantinos Kachifa. Këtë të martë, banorët e këtij fshati kanë ardhur në vendin ku u gjeti vrar Konstantinos Kachifa dhe kanë vendosur një flamur dhe lule në përkujtim të tij. Ekspertët e policisë u rikthye në vend ngjarje për të kërkuar sërish gëzhoja, por nuk ishin vetëm ekspertët. Në vendin ku pati shkëmbim zjarri gjatë së dielës, një ngjarje që u mbyll me një të vrarë, erdhën dhe njerëz që e njihnin atë, por që nuk preferojnë të flasin. Ndërkohë në shtëpinë e Konstantin Kachifës janë hapur dyert e mortit. Megjithatë, familja nuk i pranon mediat vendase. Δεν ξέρω γλώσσα εγώ, άσε με. Δεν ήταν τρόπος αυτό να βαρέσει ένα μητσού σκοπεδί. Qendra e fshatit Bularat është vatra nga nisi gjithçka. Nuk e di sa ditë, po njerë shkon në Gërgje, njerë vende këtu. Ndërkohë policia ka bllokuar profilin në Facebook të Konstantin Kachifës, pasi është vlerësuar se kjo llogari po përdorej pas vrasjes së 35 vjeçarit për nxitjet e urrejtjes mes kombeve. Varrimi i Kachifas sërish është shtyr për shkak se familjarët e tij nuk po tërheqin trupin nga morgu. Arsyeja është se ata kërkojnë që të bëhet edhe një ekspertizë e huaj. Por le të lidhemi direkt me Anila Hoxhën, e cila ndodhet në fshatin Bularat. Anila, çfarë po ndodh tani në Bularat? Atëherë nuk ka ende një përgjigje dhe një orar të saktë apo edhe ditë të saktë se kur do të zhvillohet ceremonia e lamtumirës për shtetasin Konstantino Kachifa. E gjithë kjo po shkaktohet për sa kohë familjarët dhe të afërmit e tij këmbgulin një ekspertizë të dytë nga një ekspert grek, një kërkesë e cila është refuzuar dhe është rrëzuar nga prokuroria e Gjirokastrës. Është ky shkaku për të cilin familjarët e të afërmit e Kachifës nuk kanë vendosur ende se ndërkohë dhe kur do ta tërheqin
trupin e kacifës nga morgu i Gjirokastrës. Ndërkohë, banorët të Bularatit vazhdojnë të zhvillojnë takime dhe kryesisht takime ngushëlluese me familjarët e kacifës dhe ndërsa situata këtu në fshat, edhe pse duket e qetë, mjaft e qetë, në fakt sipas tyre, sipas banorëve, ata vazhdojnë të kenë rezervat e tyre dhe madje thonë se dhe ngërën pikpyetje se përse u vra kacifa. Po nga ana tjetër, Policia e Shtetit dhe Prokuroria bëjnë me dije se kanë këshyrur me një urdhër të prokurorisë, kanë këshyrur llogarinë personale të kacifës dhe janë me një këshyrje, është vendosur, është mbajtur një proces verbal dhe konstatohet se në 40 faqe të llogarisë personale të kacifës mbizotrojnë thirrjet me urrëtie kundër kombit shqiptar dhe kundër shqiptarëve. Gjithashtu aty ka dhe persona të tjerë të dyshuar për të cilët autoritetet shqiptare të hetimit kanë mbajtur proces verbal të posaçëm kryesisht për fotografinë të cilat shfaqet kacifa me disa persona të tjerë të huaj dhe për të cilët gjithashtu janë mbajtur dhe janë regjistruar edhe identitetet e tyre në llogari të tjera në Facebook. Anila, ti je në Bularat tani, a ka persona që kanë ardhur apo pritet të vinë nga Greqia për ceremoninë e varrimit të tij? Tani në Bularat ka vetëm përveç medias së shtuar, ka vetëm banor të Bularatit, të afërm dhe të njohur të kacifës. Nuk ka ende një informacion, po flitet se do vinë mjaft persona të huaj të cilët do të marrin pjesë në ceremoninë mortore për kacifën, por kjo nuk mund të konfirmohet ende, për sa kohë vazhdon të jetë informacioni i rezervuar edhe për orarin, por dhe për ditën se kur do të jepet lamturmira kacifës. Nuk ka ende një orar se kur do të rriqet trupi i tij nga morgu, për sa kohë familjarët kërkojnë një ekspertizë të dytë nga pala greke. Nga ana tjetër, Prokuroria e Gjirokastrës gjatë ditës së sotme ka deleguar dosjen për këtë ngjarje, e ka deleguar pranë Prokurorisë së Krimeve të Rënda. Pra sot kanë përfunduar veprimet paraprake hetimore të kryera nga prokurorët të Gjirokastrës. Bëhet fjalë për veprime hetimore të zhvilluara edhe këtu ku ne ndodhemi tani, në qendër të Bularatit, për mënyrën dhe dinamikën se si Konstantino Kacifa u shfaq me armë zjarri ditën e diel në datën 28 tetor, qëlloi fillimisht në ajër e mandej ndaj makinës së policisë. Se si në këtë fashikull thuhet më tej, se si Kacifa vrapoi drejt banesës së tij ku ai kishte lindur dhe ishte rritur. Ndroi dhe hoqi rrobat kamuflazh ushtarake që prokuroria beson se janë një kopim i rrobave ushtarake komando greke, pra janë të kopjuara. Ndroi dhe veshi rroba të tjera, mori një çantë dhe mandej u largua gati më shumë se 40 minuta në malin e Bularatit. Gjatë shkëmbimit me armë zjarri, thot Prokuroria e Gjirokastrës në materialin e referuar pranë Prokurorisë së Krimeve të Rënda. Kacifa ka refuzuar t'i dorëzohet forcave Renea dhe ndërkohë evidentohet në fashikull se ai ka goditur me armë zjarri tip Kalashnikov me dylbi në mënyrë të veçuar të ndryshe të individualizuar ndaj efektive të policisë, duke rrezikuar seriozisht jetën e të paktën 8 efektive të policisë, mes tyre edhe të negociatorit i cili i ka bërë thirrje që të dorëzohet. Mbas vrasjes, pra gjatë shkëmbimit që u konsiderohet si rrezik real, mbas vrasjes, policia ka kërkuar gjithashtu dhe ka marrë pjesë në këqyrjen e vendit të ngjarjes dhe kanë marrë pjesë dhe 2 banor nga Bularati, mes të cilave dhe krye plaku, ku është konstatuar se përveç armës tip Kalashnikov, i ndjeri mbante dhe kishte me vete dhe një thik ushtarake e gjithashtu dhe një lak që përdoret nga ushtarakët, le ta quajmë kështu, për ndeshje trup-trup. Të gjitha këto materiale janë referuar së Prokurorisë së Krimeve të Rënda për dyshimet e vrasjes për shkak të cilësive të veçanta të ngelur në tentativë dhe nxitjes urrëties ndaj kombeve. Për më tepër ne do duhet të presim veprimet e tjera të Prokurorisë, e cila ka marrë, siç thash, bllokun e këqyrjes në llogarinë personale Facebook të Kacifës. Anila Hoxha, direkt nga Bularati, të falenderoj për informacionin. Një turmë ekstremistësh të djathtë sulmuan me koktej Molotov një agjensi turistike shqiptare në Athinë. Sulmuesit kanë dëmtuar fasadën e zyrave të kompanisë turistike që lidh Athinën me Vlorën. Fatmirësisht, brenda në zyrë në kohën e sulmit nuk ishte asnjë punonjës, as kalimtar jashtë. Dyshimet e para bien ndaj anëtarëve të agimit të artë, ndërkohë që policia po heton edhe pista të tjera. Sulmi si pasojë e vrasjes Konstantino Kacifas në Bularat është një prej tyre, bëjnë me dije burimet policore në Athinë. Policia thot se ka rritur masat e sigurisë në zonën që operojnë agjensitë shqiptare të udhëtimeve.
Emërimet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë një objekt debati mes socialistëve dhe opozitës. Mazhoranca paraqiti kandidatët për të zvendësuar antarët e KQZ-s që mbyllin mandatin, por për kreun e Partisë Demokratike këto vende i takojnë opozitës. Mazhoranca prezantoi zyrtarisht në Komisionin e Ligjeve Bledar Skënderin dhe Rezarta Bitrin si kandidaturat e saj për 2 prej 4 posteve që pritet të mbeten vakante në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për shkak të përfundimit të mandateve të disa prej antarëve. Taulant Balla theksoi se Kodi Zgjedhor lejon socialistëve të zëvendësojnë mandatet që deri më tani mbaheshin nga demokratët Vera Shtjefni dhe Hysén Osmanaj. Partia Socialiste e Shqipërisë në cilësinë e partisë që ka numrin më të madh të vendeve nga partitë e shumicës parlamentare, duhet propozojmë kandidaturat për vendet vakant në mandatet e mbajtura më parë nga zoti Hysén Osmanaj dhe zonja Vera Shtjefni, të cilat janë mandate të mbajtura si përfaqësues të shumicës parlamentare në legjislaturën e kaluar. Demokratët nuk janë përgjigjur thirrjeve për të dorëzuar në kuvend propozimet e veta, por Lulzim Basha mendon se shumica po i merr postet në KQZ. Aprovimi 2 kandidaturave nga Partia Socialiste përbën një shkelje të ligjit. Partia Socialiste nuk ka drejt në kuadrin aktual ligjor të propozojë 2 kandidatura, por ka uzurpuar një kandidaturë të opozitës. Pra është kapje e paligjshme e KQZ-s dhe natyrisht që opozita nuk mund e nuk do të bëhet pjesë e kësaj. Bledar Skënderi kërkon një tjetër mandat, këtë herë si përfaqësues i mazhorancës, nga e cila gjithsesi nuk i munguan thumbat. Si ka mundësi që regjistruat subjektin politik PD jashtë afatit për zgjedhjet e vitit 2017? Zoti Fino ka qenë kandidat për deputet në zgjedhjet e vitit 2017. Në bazë të kodit zgjedhor, çdo kandidat për deputet ka pasur të drejtën e ankimit kundër vendimit të KQZ-s. Kundër vendimit ton nuk është bërë asnjë ankim. Rezarta Bitri është propozimi i dytë i PS-s, e cila u pyet nga mazhoranca si e sheh idenë e depolitizimit të organeve zgjedhore. Vërtet kemi ambicie, por këto ambicie duhet i vëzhgojmë në një terren caktuar social, ekonomik dhe politik. Kështu që besoj do doj kohën e vet si proces, mund të jetë ndoshta afat mesëm, por është i arritshëm, pse jo. Ndërkohë që këto 2 propozime do t'i kalojnë seancës plenare për miratim, mbetet që opozita të sjellë në kuvend propozimet e saj për 2 vendet e tjera vakante që i takojnë Pakicës. Demokratët mblodhën sot grupin e tyre kuvendor. Lulzim Basha më pas doli para gazetarëve dhe tha se skandalet të reja pritet të dalin, ndërsa ata që janë përmendur në dosjet hetimore nuk do të shpëtojnë. Reagoi menjëherë edhe kryeministri Rama. 2 ditë pas ngjarjes së Bularatit, lideri i opozitës dënoi përpjekjet sipas tij në të 2 anët e kufirit për të shfrytzuar politikisht ngjarjen të cilën ai e cilësoi si kriminale. Të dyja përpjekjet janë dënueshme. Në rastin e përpjekjes së Edi Ramës tregon se kemi të bëjmë me njëri destabilizuar mendërisht dhe patologjikisht, por njëri të rrezikshëm për Shqipërinë, i cili nuk është në gjendje vetëm të përdor ngjarje të tilla kriminale për të zhvendosur vëmendjen, por dhe të prodhoj ngjarje dhe fenomene që mund të çojnë drejt destabilizimit Shqipërinë dhe rajonin. Streha fundit e maskarallikut është nacionalizmi i shtirur. Këtë të martë, pothuaj pas 1 muaj, demokratët ju rikthyen mbledhjeve normale të grupit, por Lulzim Basha bëri të qartë se normaliteti i jetës brenda partisë nuk nënkupton normalitet politik, pa u plotësuar më parë 2 kushte. Pa dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe pa ndarjen e politikës nga krimi, nuk do të ketë hapësirë institucionale për proces normal politik. Kërkesa për arrestimin e Vangjush Dakos dhe marrjen si të pandehur të Taulant Ballës mbetet e njëjtë. Vangjush Dako duhet të arrestohet. Taulant Balla duhet merret urgjentisht i pandehur. Hetim, lideri i opozitës kërkoi edhe për 2 ish-ministrat e brendshëm, Fatmir Xhafa dhe Sajmir Tahiri. Në planin konkret kjo do të thotë që Fatmir Xhafa nuk mund dhe nuk duhet shpëtoj se dha dorëheqjen. Ai duhet hetohet, Sajmir Tahiri duhet hetuar në thellësi dhe duhet ta heqin nga mendja, të heqin dorë nga skenari që të akuzohet për krime të lehta dhe jo për trafikun e drogës. Në mbledhjen e grupit, Lulzim Basha paralajmëroi daljen në dritë të skandaleve të reja, më i fundit i bërë publik nga deputetët Tabaku dhe Hasa, për tenderin e kontrollit të faturimit mbi biznesin. Për aferën korruptive të Olsi Ramës, si rezultati të cilës një kompani kroate ka fituar një tender për afër 14 apo 15 milion eurosh në procesin e menaxhimit
fiskal të vendit. Dosja hetimore Dibrës, pra janë krijuar prova të përfshirjes së Samir Tahirit, Damian Gjiknurit dhe të paktën 4 deputetëve të tjerë të Partisë Socialiste në transaksione të njëjtës natyrë si dosja 339 me banda të krimit organizuar, me figura të krimit organizuar si Ymer Lala për të blerë vota dhe për të kërcënuar votuesit e Dibrës. Me dyert të mbyllura, Lulzim Basha porositi të tij të jenë të përgatitur për një skenar të mundshëm të zgjedhjeve të parakoshme, të cilat mund të mbahen në të njëjtën kohë me zgjedhjet lokale. Duhet të jemi gati pasi përballja me qeverinë mund të jetë më e shpejtë se ç'e mendojmë, mësohet duke thënë Basha deputetëve. Edi Rama në rrjetet sociale la të kuptohet se ka ndjekur të plot konferencën e kundërshtarit politik, duke e paralajmëruar për 23 padi për shpifje, të konstatuara sipas tij nga Departamenti Antishpifje. Një nisëm ligjore e LSI-s për të ndryshuar ligjin e koncesioneve porrëzohet. Ajo është paraqitur 2 vite më parë që kur kjo forcë politike ishte në koalicion me socialistët, por tani në opozit, LSI nuk u paraqit në kuvend për ta mbrojtur nismën, ndërsa mazhoranca ka vendosur që ta rrëzojë atë. Më shumë se 2 vjet e gjysmë më parë kur ishte në koalicion qeverisës me Partinë Socialiste, LSI përmes deputetit Petrit Vasili paraqiti një draft në kuvend për ndryshimin e ligjit për koncesionet dhe partneritetin publik-privat, por vetëm këtë javë parlamenti është vënë në lëvizje për shqyrtimin e kësaj nisme duke futur në kalendarin e punimeve. Në thel propozimi synon që çdo koncesion apo kontratë partneriteti publik-privat në afat mbi 4 vjet të kalojë për miratim në parlament dhe jo thjesht me vendim qeverie. Pikë tjetër e rëndësishme është ngritja e një komisioni të posaçëm për vlerësimin e levërditshmërisë së koncesionit dhe zhvillimit të tyre përmes një gare. Komisioni Ekonomisë nuk arriti dot shqyrtimin e projektligjit për shkak të mungesës së deputetit Petrit Vasili. Për fat keq, kemi marrë disa përgjigje sot që zoti Vasili nuk është i disponueshëm për të qenë pranë këtij komisioni, por nuk kemi asnjë ngutje për ta pritur zotin Vasili nga një vizitë tërësisht ekstraparlamentare në jashtë këtij vendi, me qëllim që ta dëgjojmë dhe zotin Vasili në prezantimin e nismës dhe natyrisht japim edhe opinionet tona. Por duket se nisma e LSI-s do të shkojë drejt rrëzimit. Kjo pasi komisioni tjetër, ai i veprimtarive prodhuese i cili është pyetur për dhënie mendimi ka votuar kundër. Argumenti kryesor ka qenë se qeveria po përgatit një projektligj tërësisht të ri për koncesionet. Në mars të këtij viti, pas kritikave të FMN-s për praktikat e dhënies së koncesioneve me propozime të pakërkuara, Ministri i Financave Arben Ametaj pati deklaruar se po përgatitet një ligj i ri që do të ndërpres dhënien e koncesioneve të pakërkuara duke filluar nga 2021, vit ky që përkon me mbylljen e mandatit të kësaj qeverie. Do avancoj ndryshimet ligjore që duke filluar që nga viti 2021 janar 2021, mos të ketë më oferta të pakërkuara. 24 kilometrat e rrugës së re Kasharo-Gozhin nga 330 milion euro që ishte planifikuar kosto në relacionin e buxhetit të vitit 2018, u rrit në 670 milion euro në vitin 2019. Dyfishimi i vlerës bën që vetëm për 64 kilometra rrugë nga Thumana në Rogozhin, kosto që duhet paguar nga qytetarët shqiptar të shkojë në 1 miliard euro ose 10% e prodhimit kombëtar. Kostot e projekteve koncesionare në rrugë kanë në dalë jashtë kontrollit duke u rritur në mënyrë të frikshme nga viti në vit. Top Channel publikon dokumentat zyrtar që tregojnë se si u dyfishua brenda një viti vetëm kostoja e autostradës Kasharo-Gozhin, një projekt të cilin qeveria e ka listuar për ta dhënë me koncesion. Ky është relacioni i buxhetit të shtetit për 2018-ën. Siç duket qartë në tabel, kostoja e dhënies me koncesion të rrugës Kasharo-Gozhin është vlerësuar 41.5 miliard lek, ose 330 milion euro me kursin aktual. Por çfarë ka ndodhur për një vit? Ky është relacioni projekt buxhetit të vitit 2019. Në dokumentin e miratuar në qeveri dhe të sapo publikuar nga Ministria e Financave, kostoja e koncesionit të Kasharo-Gozhin është rritur nga 41.5 miliard lek që ishte vjet në 84.7 miliard lek. Pra si shtregojnë tabelat zyrtare, qeveria e ka rritur koston e rrugës me rreth 2.1 herë. Kasharo-Gozhin është pjesa autostradës Tuman-Rogozhin me gjatësi totale 64 km. Fillimisht qeveria kishte parashikuar që këtë rrugë ta jepte si një koncesion të vetëm, por më vonë rruga u nda në 2 segmente, Thuman-Kashar me gjatësi 20 km dhe Kasharo-Gozhin 44 km. Segmenti i parë, ai Thuman-Kashar, u tenderua para disa muajsh.
Koncesioni për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e segmentit me gjatësi 20 km ju dha kompanisë Gener 2, për një vlerë rekord që sipas relacionit projekt buxheti 2019 mund të arrijë deri në 340 milionë euro. Këto para do të paguhen drejt për drejt nga buxheti për 13 vjet. Ndërsa segmenti i dytë, ai nga Kashari në Rogozhinë, është listuar si projekt për të dhënë me koncesion gjatë viteve në vijim, me kostot parashikuar që tani ka arritur në 84.7 miliard lek ose mbi 670 milionë euro. Ende nuk dihet nëse edhe kjo rrugë do të shlyhet direkt nga buxheti si segmenti i parë, apo do të ketë një formë tjetër, përkatësisht përmes tarifës së kalimit. Por për te këtij detaj, Thuman Rogozhin vendos një rekord të paprecedent në historinë e financave të shtetit shqiptar, ku nëse tenderohet dhe segmenti i dytë, qytetarët do të thirren për të paguar 1 miliard euro ose 10% të prodhimit kombëtar për një rrugë me gjatësi vetëm 64 kilometra. Ndërkaq që rruga Tiranë-Durrës do jepet me koncesion dhe do bëhet me pagesë. Qeveria konfirmon se ka marrë një propozim nga një kompani private e cila po analizohet nga Ministria e Infrastrukturës. Kjo rrugë ka një fluks prej 50.000 mjetesh në ditë. Kompania do zgjerojë rrugën edhe me 2 korsi të reja dhe do e mirëmbajë për 3 dekada. Çmimi i kalimit në rrugë nuk është vendosur ende. Plani i qeverisë për të dhënë me koncesion autostradën Tiranë-Durrës është në një fazë të avancuar. Ministria e Energjisë pranoi se për aksin me qarkullimin më të madh në Shqipëri ekziston një propozim i pakërkuar nga një kompani private për ta marrë rrugën me koncesion. Për rrugën Tiranë-Durrës është paraqitur një propozim i cili po analizohet nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Dhënia me koncesion e kësaj rruge nuk është pjesë e paketës 1 miliard euro. Si e tillë, ajo nuk do të paguhet nga buxheti i shtetit, por direkt nga qytetarët përmes tarifës së kalimit. Sipas propozimit, një kompani private merr përsipër të investojë 49.1 miliard lek ose mbi 330 milionë euro, të cilat do i marrë mbrapsht nga tarifa e kalimit. Vetë ministria sqaroi se nëse propozimi do të miratohet, paralelisht do të ketë edhe rrugë dytësore nga Tirana në Durrës, ku qytetarët mund të kalojnë pa pagesë. Sipas planit paraprak, kompania private do e zgjerojë rrugën me 2 kursi shtesë dhe do të ketë të drejtën e koncesionit përfshirë mirëmbajtjen për një afat që varion nga 30 deri në 35 vjet. Gjatë kësaj kohe kalimi në rrugë do të jetë me pagesë, ndërkohë që tarifa ende nuk bëhet e ditur sa do të jetë. Tiranë-Durrës është rruga më e rëndësishme e Shqipërisë, me një qarkullim ditor që në periudhë piku arrin deri në 50.000 mjete. Ajo lidh portin kryesor të vendit, atë të Durrësit, me tregun më të madh, Tiranën. Qytetarët shqiptar paguajnë aktualisht 180 milionë euro në vit taksë qarkullimi, të cilën qeveria e mbledh tek çmimi i karburanteve. Bërja e kalimit në rrugët kryesore të vendit me pagesë është cilësuar nga shumë ekspertë si një taksim i dyfisht, por edhe i padrejtë pasi detyron qytetarët të paguajnë 2 herë për të qarkulluar në akset kryesore të vendit. Moti i keq ka vrarë 10 persona deri më tani në Itali. Përmbytjet dhe era e fortë janë shkaqet e vdekjeve. Dhjetë të vdekur, shumica viktima të pemëve të thyera. Situata në rajonet më të prekura prej motit të keq në Itali ka qenë dramatike. 3 vdekje u regjistruan në Lazio e 1 në Campania. 2 janë jetët e humbura në Frosinone, për shkak të një peme të përplasur mbi makinën me të cilën udhtonin. Moti ekstrem ka shkaktuar probleme thuajse në të gjithë vendin, shkruan Corriere della Sera, me shira të rrëmbyer, përmbytje, era që mbrinin shpejtësinë 100 km/h e në disa zona ka pasur edhe tromba ajri. Në qytete të ndryshme, duke nisur nga Roma, shkollat u mbyllën të hënën e nuk do të hapen as gjatë ditës së sotme. Dëmtimeve nuk i ka shpëtuar as jahti Pier Silvio Berlusconit, Il Sueño. Kulmin e saj, furia e motit sipas mbrojtjes civile e arriti mbrëmjen e një dite më parë, me reshje të rrëmbyera në të gjithë veriun e vendit, sidomos në Alpe. Ndërhyrjet e zjarfikësve kanë mbritur një nivel rekord, 1600 vetëm të hënën, shumica ishin në Toskanë. Alarmi i kuq do të vazhdojë të mbetet në fuqi edhe sot për rajonet më të goditura, Veneto, Lombardia dhe Liguria. Edhe Venecia u përball me një baticë friksuese që përmbyti gati 70% të qendrës historike të saj. Shpresat janë që situata të qetësohet disi më vonë gjatë ditës. Që dje në mbrëmje anijet u lajmëruan mos dalin nga portet për shkak të motit të keq. Qendra e stuhisë ndodhet në Itali, por era e fortë ka shkaktuar dalgë 9 ballë edhe në brigjet shqiptare. Reshjet e forta të shiut sollën përmbytje në Durrës dhe në Vlorë. Mjaftuan sërish pak minuta shi për të shkaktuar përmbytje në Durrës, ku paralajmërimet mund të vlen vetëm për anijet që lundrojnë në det,
por jo për njerëzit në rrugët e shndërruar në lumenj. Në Durrës janë përmbytur pjesërisht trotuaret në kryqëzimet e lagjeve të ndryshme të qytetit. Qarkullimi i këmbësorëve dhe automjeteve është vështirësuar. Intensiteti i rreshjeve si dhe amortizimi dhe bllokimi i rrjetit kullues nga mbetjet e la ujë në sipërfaqe, veçanërisht në kryqëzimet e rrugëve pranë stadiumit Nikodovana, te lagja e re, tek ish parku sportiv në afërsi të hyrjes së portit detar dhe përgjatë rrugës Skënderbej. Moti i keq ka përfshirë të dy brigjet e detit Adriatik, duke shkaktuar probleme në veprimtarinë përpunuese të portit më të madh të vendit, portit të Durrësit. Por jo vetëm. Kapitenaria e përgjithshme e porteve detare shqiptare ka urdhëruar që mbrëmjen e kaluar marrjen e masave të sigurisë për të gjithë autoritetet dhe operatorët portual në portet e Shëngjinit, Vlorës dhe Sarandës. Tragedet e linjës Bari-Durrës që duhet të niseshin nga porti i Barit mbrëmjen e së hënës, u nisën vetëm mëngjesin e së martës, edhe tragedet nga Durrësi janë nisur drejt Italisë me disa orë vonesë. Në Vlorë, rreshtet e dendura dëmtuan vitrina dyqanesh pranë stacionit të autobusëve, si dhe pemët kryesisht në zonën e Skelës. Edhe në Vlorë, deti me fuqi deri në 8 balle ka bërë të pamundur lëvizjen e mjeteve lundruese. Nga kapitaneria konfirmohet se të gjitha mjetet janë urdhëruar të mos dalin në det për shkak të erës së fortë. Një qendër shëndetësore në fshatin Zhabjak të Rogozhinës nuk u shërben njerëzve, por gjarprimve dhe laraskave që kanë bërë fole brenda ndërtesës amortizuar dhe me myk. Infermieri thotë se detyrohet i bëjë vizitat shtëpi më shtëpi, por shkak se nuk mund të shtrijë askënd mjediset e qendrës shëndetësore. Kjo është qendra shëndetësore në Zhabjak, njësia administrative e kryevit dhe bashkisë Rogozhin. Më shumë se për njerëz, kjo qendër shërben si fole gjarprinj dhe laraskash. Myku ka mbuluar gjithçka, që nga orëndit deri te përparësia e infermierit. Përparim Demiri, infermier në këtë qendër shëndetësore, tregon se sa e vështirë është të punosh në të tilla kushte. Nuk mund të mbaj dot as një minutë të sëmurin, thot ai. Ne më tepër po shërbejmë nëpër banesa, se sunë më të bëj një perfuzion, një serum. Sunë më ashtu një orë të rritë me këte lagështia me këte. Banorët shprehen se kjo situatë vazhdon prej vitesh, dhe ata shpesh janë të detyruar të shkojnë në kavaj, natyrisht me më shumë kosto. Kam kalu hemorragji cerebrale dhe me zemrën, duonaza. Këtë ambient që është tu me fjalë, është për gjino për turp. Nga një herë edhe vi, kur kemi përbërë një dokument këtë doktori, pastaj shkojmë kavaj, që është 12 kilometra. Një krevat që ke ty për të rotullosh bi poshtë. Ska si kjo farë. Që ti vjetu për të bëni gjelpon, s'ka si gjelpon. Kjo qendër shëndetësore i vjen në ndihmë rreth 2000 banorëve të fshatit Zhabjak. Është zhbllokuar gjyqi i dosjes Shullazi. Sot avokati i kapobandës paraqiti mbrojtjen e tij për klientin për të cilin prokuroria kërkon 17 vite dënim me burg. Pas 4 seancash të dështuara dhe natyrisht nën masa të rrepta sigurie, më në fund avokatët mbrojtës në procesin kundër Emiliano Shullazit dhe të bashkëpanderëve të tjerë ka nisur të paraqesin në gjykat konkluzionet përfundimtare në mbrojtje të klientëve të tyre. Në seancën e së martës asnjë nga të panderurit nuk u paraqit në sallën e gjyqit, ndërsa avokati i Shullazit, Vladimir Meçi, lexoi për gati 3 orë mbrojtjen e klientit të tij. Argumenti kryesor i mbrojtjes së Shullazit ishte se ky proces është i paracaktuar, i montuar keq dhe i sajuar si me episode që janë paraqitur, ashtu dhe me dëshmitarët e prokurorisë. Në konkluzionet e tij, avokati i Shullazit është ndalur më së shumti në deklaratat e dëshmitarit të mbrojtur, Ylvi Beqajt. Sipas mbrojtjes, Beqaj ka deklaruar të tjera gjëra në intervista të ndryshme dhe të tjera gjëra në sallën e gjyqit si dëshmitari i prokurorisë. Avokati i Shullazit deklaroi se Beqaj ka qenë në presionin e prokurorisë, e cila ka përdorur një procedim kundër tij për ta detyruar të flasë kundër Shullazit. Marrëdhëniet e klientit tim me Ylvi Beqajn për sa i takon pronësisë së ish hotelit Volga në Durrës kanë qenë normale dhe të pasqyruara në akte notariale me vullnet të lirë, është prehur avokati i Shullazit. Ndërsa sa i takon akuzës së kanosjes së rektorit të Universitetit Mynir Konit, avokati i Shullazit është prehur se ftesa për të pirë një kafe nuk mund të cilësohet si kanosje. Në përfundim të mbrojtjes voluminoze, avokati i Shullazit kërkoi deklarimin e pafajshëm të klientit të tij dhe lirimin e menjëhershëm nga paraburgimi.
Ndërkohë, prokuroria ka kërkuar shpalljen fajtor të Emiliano Shullazit dhe dënimin e tij me 17 vite burgim. Seanca e radhës e këtij procesi do të zhvillohet në datën 13 nëntor, për t'i dhënë mundësi avokatëve të panderëve të tjerë të paraqesin konkluzionet përfundimtare. Ligji anti-shpifje në Turqi ka dënuar rënd liderin e opozitës turke atje. Ai ka shitur shtëpinë e tij në Bregdet për të paguar gjobën $155.000 që i vuri gjykata për 29 ankesat e paraqitura nga Erdogan. Ligji është ligj, forcës së tij binden të gjithë dhe duket në Turqi ai shpifjes funksionon më së miri, sidomos në favor të presidentit Recep Tayyip Erdogan. Lideri i njërës prej partive kryesore opozitare në vend, asaj Republikane të Popullit, Kemal Kılıçdaroğlu, është detyruar të shes njërën prej shtëpive të tij për të paguar gjobat rekord të mbledhura për fyerje ndaj kreut të shtetit. Erdoğani ka paraqitur deri më tani 29 ankesa kundër Kılıçdaroğlu, 12 prej të cilave janë finalizuar, dhe nga politikani kundërshtar është kërkuar të paguajë detyrimin e $870.000 turke apo $155.000. Në njërin prej rasteve, udhëheqësi opozitar pretendonte se Erdoğani dhe njerëzit e rrethit të tij të ngushtë kanë paratët depozituara në ishullin Man, i cili vetë qeveriset nën kurorën britanike. Kılıçdaroğlu, si është dashur të nxjerrë në shitje për gati $500.000 turke, shtëpinë e tij të pushimit në Burhanie, një qytet bregdetar në rajonin e Egjeut, dhe paratë fituara prej saj t'i paguaj për të shlyer detyrimet e proceseve gjyqësore të Erdoganit. Fyerja e presidentit përbën një subjekt për akuza penale në Turqi dhe juristët e Erdoganit, sipas mediave vendase, llogaritet të kenë depozituar më shumë se 1800 akt padi ndaj personave të ndryshëm, përfshirë këtu dhe nxënës shkolle. Kush do e zëvendësojë Angela Merkel kur ajo të largohet nga pushteti? Në Gjermani ka nisur të përmenden emrat e parë. Ata vinë nga radhët e ndjekësve të Merkel, por edhe të kundërshtarëve të saj. Ndjekim material.